Mirëkthyer sërish në studion e Euronews Weekend, ku po diskutoni me të ftuarit sa i përket telefonatës së Rambës me Erdogan në lidhje me gylenistët dhe çështjen e tyre. Në studio kam Floriar Arapin dhe Sokol Brahaj në Skype. Sokol, të lutem, atë që po diskutonim dhe pak më parë së bashku sa i përket kësaj çështje, të lutem analizën që kishe. Po, në fakt Alba, tashmë ata kolegje, shkollat, spitalet, zëre bizdeshe, vlaja dhe përkogla që janë në Shqipëri, që janë drejtuar nga në shtetas të turë, të më thonë, pjastar të organizatës këto, tashme mësa kam rëcuar për të temë në media të turë, duhet që po dhe në media në Shqiptare, në fakt, duhet që këto biznese, që shkolla, universitete, apo edhe kolegje, janë tjetërsuar në emër, tashme edhe Edirama nuk ka të partë të bëjë, sepse ati e ka emërin jo një shtetas turk, është ka kaluar dorë, si si dojë dhe i biznesë, shpirma, shkompanisë për gjithë bote, ka kaluar dorë nga Ahmet i ka kaluar të një Sokol Brahaj, apo të një tjetër shqiptar, apo apo të një shqiptar që është me shqetësi holandeze, angleze, apo amerikane, të kështë. Dhe Edirama e ka për të vështirë të mbyllë ata, përbërshë se herë pas herë Edirama e ka mbyllur një këtë dekadën e fundit, dhe mësë kolegje, shkolla e ka mbyllur. Do të tënë edhe kjo që personalizimi që martënjeve Rama Erdogan është shumë problematike për dy popu që është shqiptarë të për diplomacit të përna rajonale, sepse pa qenë jam mandeja po këtë, për të tënë kjo që Edirama, politikat e ti krejtë të gjithë, dhe të përtet që ja ka arritë të ingresi edhe për nartë mardanjet të përbashë, por me të njëjtë në kohë të mardanjë ka personalizuar, personalizimi mardanjeve. Rama Erdogan, të në arenë të tërkomtare, të të shikojnë edhe në këtë aspekt alfa që ashme me të vërtet përkja a kërkën të mbyllë, më thënë, Zoti Erdogan, a kërkën të mbyllë nga Edirama, shkollat, regjit, citalet, e Fethullah Gyleni që janë në Shqipëri, apo këto i përdorë si qoker në dorë, më thënë, për të testuar Ramës, se partajnë të nërkomtare dhije shumë qërë që nuk ka shtete pesë. Ka popu i plezër, si në Shqipëria, Kosovë, oke, jemi një, ose qëja Azerbaijani, për qëja Shqipëria, më të qëjë plezër, për plezër, për të shtetë plezër, dhe për të gjarë, dhe këto, gjithësësi, edhe mund të përdoren këtëra njërë tjetër. Dhe më thanë, Erdogani i përdori, për një ramës, dhe rama nuk ja këtën të të që një të kur, atë të prënd. Erdogan, po ashtu edhe me Kosovë, njëjtë të kërë kemi, por unë pësoj që ardhja në aktualitet të kyllës e shkollave të gylenistë, në fakt është për të për të tënë popullu shqiptarë, të në familje që qojnë njët në shkollat të tyre, të tënë që këta janë terroristat dhe këtëra për atë këna të buje në malë dhe telefonata për një kërësore kësaj telefonat është kjo. Sa të kyllën ato shkollat që kanë gena, për në emrat të tjerë, dhe në kalu në kompëtë të tjera, kjo le për partë se qëfarë, për përsa pas kërë folëm në ju, Alba që tjeqë, kemi një debat të tjilë, për për të iku në loa të shikoj edhe për gjërë, edhe primet dhe shkendore që janë pashtu me shkendore në të dhe rëvisë, sa shpër për të tjemë, gjërë me Shqipëri të parë organizata fetë të tjilë, dhe për dhe të dojtë Edirama në kur të të mbyllatë, përmerë para edhe nga Erdogani për të mbyllatë, përmerë para edhe nga Erdoganisët të Shqipëri për të bajtë atë të përmë. Dhe më thënë është ishte bajtë e një media në turë këdhe të shkrimë të turë. Ndërko, ditën e djeshme, Euronews Albania ka kontaktuar në kort edhe ambasadorin e Turqisë në vëndin tonë në lidhje me këtë qështje, këtë telefonat që duke të ka marë vëmëndjen e medjave dhe jo vetëm, ndërkohë reagimi i ti ka qenë. Lidhër me organizatën FETO, duhet të pyes një kryeministrin Edi Rama se si është përgjigjur në telefonat, por mund të them se pjesa e pastrimit të FETO-s nga Shqipëria nuk është vetëm qështje e Turqisë,
por është një çështje e shtetit shqiptar. Ata janë të rrezikshëm, thot ai. Ky pastrim nuk duhet të bëhet vetëm për Turqinë, por edhe për një të ardhme më të sigurt të vendit tuaj. Do të marrim përfundimet për këtë temë, ndërkohë që ka zhvillime. Dua të theksoj se FETO nuk do të jetë pengesë për vazhdimin e partneritetit miqësor të dy vendeve. Nuk do të lejojmë që të na helmojnë miqësinë mes dy shteteve. Kjo është një punë që ne do të shkojmë deri në fund, është përgjigjur ambasadori për mikrofonin e Euronews Albania. Ndërkohë do të di nëse ke ndonjë koment në lidhje me këtë reagim të ambasadorit të Turqisë në vendin tonë ditën e djeshme në Kort. Po tani Rama është treguar i distancuar në fakt në lidhje me këtë deklaratë. Okej, ka mbajtur qëndrimin e diplomatit, edhe kuptoj. E ka vendosur theksin tek partneriteti dhe vazhdimësia mes dy vendeve, sesa tek ky ngërç. Ne nuk e dim se çfarë bisedash janë bërë jashtë asaj që thuhen publikisht. Fakti që Rama nuk e përmendi këtë bisedë me Erdoganin në faqen e tij dhe domethënë që ata që punojnë rreth tij nuk e përmendën fare, ka një diçka të pakëndshme të shkon mendja që mund të ketë një diçka të pakëndshme në këtë bisedë. Pra është bërë një diçka që Ramës nuk i ka interesuar ose është përpjekur që ta heqi nga vëmendja. Sepse neve nuk e dim se çfarë thot Rama, por thuhet që Rama thot atje kur në këto bisedat me Erdoganin thot që shikoj ne e zgjidhim të punë pa problem fare. Dhe do ta zgjidhim, premton dhe nuk e mban premtimin. Dhe përveç kësaj edhe gënjen, për shembull kur u bën zgjedhjet në 2017 në komunitetin musliman, hoqën një përfaqësues organizatës, vun një përfaqësues tjetër, pra hoqën atë Skënder Bruçajin dhe vun këtë Bujar Spahiun. Pra njerëz janë të dy të lidhur kokë këmb me këtë organizatë. Dhe ja u përmendim më marr konkret të lutem braqëse nuk i kemi në studio apo palët e tjera për të edhe për të mbrojtur vetë apo për të patur edhe ato një